është prej Shkoshovt për mësimit vetës është edhe ambicia e madhe. Ndaj sot këna me folë për ambicien që do të me pas besimtare, për me arritë qoftë sukses në jetën e kësaj bote, qoftë në botën tjetër kur delë për Allahët. Arabët e ka një fjallë të mirë, thonë, men tali belona, se hira lejale. Ajë që kërkon me mëri nalë shumë, si mjaftën dita, po edhe natën për pjeket për me arrit atje. Nuk mjaftën veç dita. Ndaj ambicia është shkaku kryesor, ose me thonë nëryshe, maturi që njëri në qënë në synimit e veta. Nëse e këshyru më realisht ku shëndrojnë problemet, pëse nuk po arrina diçka që këna synuf që 2 vjet, 3 vjet, 5 vjet, është problemi se ka ra ambicja të na. Për shamën, plët për njëve kam bu njët me mësu surën Bekara, sa ale imran, nëse krejt kuramën përmesh, po prej se kan njës, këtë fa njët u me dhesh se njët. E pëse së përden në praktik, po më nga në ambicja. Njëjtë e gjë është për shamën me ledzu në i liber të sakton, ose mja bo vetit në orar për namaz natë. Shumicën e sënëve kina do të bëj, inshallah, edhe po përfëndon me qikash. Ndërsa u mes së thënës në të bërë, po është një mal i tërë. Ambicja është ajo që njerën e shtyn për me e arrit ato që shënën. Dje vullnet që njekët për me vazhdo. Dje për cilë të shënje, video prej një djetarit malë bashkor, Ebu Ishaq el-Huwejnit, hafidhahullah, Allah arrojt, e pëtëshin sa në dëzënditja, tha 20 orë. 20 orë tha, ose në dëzaj, ose shkruj, ose mirëna, me dhije. E para mëne isha 20 orë për 24 orëve. 4 orë i ka me flejt, me hongër, me pi, me kry nevojët. Qëtë 4 orë. Dhe këdhe kur hi në banja, i thëmë në djallitëm, që me më ledzo pjesë caktune të libret që qatë ku, so jam, ose të pastru, ose të i kry nevojët. Me e shfridzo. E qëka e ka bo këtë njëre kështa, dhe kësht, edhe këti dhem krytë që njëve, edhe këtë lodhët që na, edhe të është plakë gjarë, dhe të 9 vjetë, 7-10 i ka, edhe kësht, ka probleme shëndëtësore, ka probleme gojnë e dënjo, se krejtë na, aje që e ka shty me pas, që të vëllënet madhë, është ambicja e madhë, për me mëri në sunimet e caktuara. Me thonë ndryshë, pa ambicje, ondrat nuk bënë në realitet, mesin vesh ondra. Të mira janë, knaqësh me to, po dëshprime shumë i madhë kur e dinë se ke pas mundësi me i mëri, e si ke mëri. Zatën për jam e rësën allare, të regën se njerëz në vore, kishën pasëf edhe njëherë, më këthyje me i falë dy rekate. Me shfridzu diçka prej kësoj bote, që e ka nënë pa shfridzu për me arritë sunimet e tyna. Ndaj vlaznit e mi, kena me i rapi shmanë, shumë, qovë në dunjo. Qovë ditën kërë të kujnë Allahën, për gjdo moment që kena pas mundësi me shfridzu të mirën tonë, që na vynë aje vej për e caktune, kur donëm për Allahët, pëse nuk e këna shfrydzo? Dhe do mundona pak me i përmend disa fjallë që këta sahabi e djetarë të mëdaj i kanë folë për këtë kapitull edhe me e po pëse këta kanë arrit atë ku janë. Nuk kanë arrit asë Bubekri, me shenë e Bubekri, asë Umejrë, më bu Umer, fjallë në pozitin e nalë të Allahum, asë Aliju, asë Othmon, asë tjertë, vese të jepë matë miren e mëndshme për vete. Omeri ka posë babë dhe vetë. Më pasë bërë si baba i vetë Khatabi, kushë një.
Och så tja dina per khataben och babena om ert. Kurjus dina per vässa tjö konjere tjö morme deva. Chikashkon. Edhe për këtë dina, jo për shkak ti, po për shkak të mere. Se mos më konë mere, s'ke shumë ditë për ta. A dina në isen për babën e khatabet? Jesen, jesen. Për gjyshën e me omerit. A dina në isen, sa? Pse ka pos djallë khatabin? Po nëse dina në isen, vesh emnin e ti e dina apet prej omerit. Se mos më konë mere, asa to së këshumë njëtë. Ndaj aje që njerën e pën, dhe vleshëm të Allah, tani e ofran kabul, pranim tokë, është ambicja e lartë. Ebu Bekri radiallahu anhu i ka shkru një letër Khalid ibn Walidit. Khalid i ka qenë komandant në Jarmuk, të qëndru me ushtrim për mu më bëlla faqu të nestrit me kufart, romakt, që nërë e kanë postu në gjamine e shajtë në Palestinë këtës Mesjidul al-Aqsa. E kanë pas edhe Damasën e marrën, deri në Jordan kanë qenë kufini tynë. E Jarmuku është qytet që sot quhet Irbit. Jordani është 80 km për Amanit, në kufim e Sirinë sotme. Që ato është fillu një betej ku janë taku 200.000 krishterë me dikon 20.000 muslimanë. E pasaj, falë Allah, të kanë fitu më besimtartë. E natë letër i kanë shkru Khalidit, i kanë thonë, e hris alë lë mavët, të hibë një këllë haja. Kujdes shumë prej vdekjes. Se të kujdes prej vdekjes, në nështruhë të i dunjoja. Po nënë prapë, në dunjo, se edhin se keme vdekë. Kujtu vdekjen, vazhdimisht se këtë shtën me punu. Ka herë, prejtojnë hanë për shumën me shkune i vakët në falën, sa mahanë për shumën. Edhe qka të shtynë, kur të qelë shtytë, thua Allah, ku me dekë. Kemë marë më pytje për më këtë më shkurje të më sama. Ashtë në herë dimin fëtëftë, ose të arë vejra në zetë shumë. E jebë zërë qohë shkonë, se edhin se kemë marë më përgjësi. E nëse e jebë provimin, në dënjo të donë sabë, e jepë edhe provimin për Allahët, nëse se jepë, edhe ati është rëzikë më smëllon. Ndaj, qëja që në ashtynë është kujtimi vdekjes. Jepë sa do, pëse edhe nësë Allah, zogjën, ka më ta morë shpirtë, s'ke me konë gjithë. Allah thënë, në fëndë surës, më nafikun, për ata të cilët, janë momentit e vdekjes, kanë që më këthy në dënjo, hatta e të sëndëka, e o e kunu më në salihin, veç me dhonë sëndëk, këthëm edhe në këtë botë, të jepi sëndëk, e të bëj punë të mira. Kështë adhurim shumë i madhë. Zëtën, veç në këtë libër, bujaria, e këna shpjegu në detaj, që shpjegu në mërë, se më dhe selefi, ju kanë qasë këti adhurim. Ndaj edhe këtë shtynë, kujtimi vdekjes, të shtynë me dhonë, të shtynë më mënu, me lonë vetën keq, për mjë bo mirë tjerëve, edhe me lonë rahatin për mjë bo vetit mirë në ditën e gjikimit. Po ashtu Umere radiallahu anhu, thashtu, Wallahi ma u bali ala eji hal asbahtu, për Zotin nuk është shumë interesan, shumë qysh zjohna. E ala ma u hib, e ala ma ekre, a qohna qysh, kom qef, i mirë, i shnosh, a qohna mëna i dhimtë, e që sëmë përqen. Li e një edri fihim u në kajrë, se pëse në di se që është qonë është kajrë, që u shofë shë mirë, o kajrë se mëj me bo mirë. Të shofë shë keqë, së mund në isënë, o kajrë se më fanë ndë gjënohë, që në spodi me kërku fanë për to. A thima u hebe, a thima e kremë, ma u bali dhe iste kërë të Allahë fi emër, e kene emë në mjekon. Dhe thotë, hishë nuk më bëmë për shtypje. Për një qështje që fali namaz istihare, a është në ato që në përdu me mëri, apo jo. Për shumë në kajrë bën istihare, zëtë nësë është hajrë, mundë sa me bëqit vejpër, ose me punu qitë libër, ose me shku qitë venë me vizitu, ose
Përshamull të ashtë kjo la, bënjës të jahare, më martu me nëjvajt saktune. Krejt kjo është përshamull në kodër të asoj që pastaj njëri nuk mërzitet, a është hajr afrimi, kryrja që asoj pune, apo së është hajr. Pse ju ka dërzu që është në Allah. Andaj, Omerë për thot që prej kuptimit që ju shdohet të ambitjes, është mos më anku për gjendjen që e ki, po më shumë e i dhonzarë. Nëse si e mirë, dëdam dikun, kërko folje, shfrëdzo, sot ko, në tjetër qka. Nëse e mirë, shumë, jepi, të shekhojrën vetja, mas pare, kur delë shpar Allahot, pashtu edhe njërë shikin për gjithësi. Pashtu mire, thashtë, le të sëgjërune, himëm më kumë, mos i zvëgdoni qëllimit e juve, ambicit e juve, fe inni lem e ra e qadalin më kërëmat në sigarin himem, se nuk di që dikush ka mërit, diçka të qmushme të posë ambicit të vogën. Për shamën, me thonë ku me shku me punu, prej ora 17, dhe 19. Kjo është një ambicit e vogën, apo. Edhe shefit thëtë, kemi vazhdu edhe një 3 orë dhejre një punën. Qysh duket? Shumë shtirë. Ske pas program, është ambicja vogël, ku edhe 3 orë rrjet, ose rrjet, dëbohet bjeshk krytë, kur thonë. Po me thonë, kemi punu dhejre në 4. Ta në thëtë shefi, peshtë allë dhe në 4. Kemi njëru në orën 3, një orë më herët. Duket si më ta falë ditën. Pse ambicja madhe, e këtë din t'i ku po dënë me mri. Ta në edhe nëse së mërinë që të pak ma pak, për jë shumë rahat, i knashën me vete. Andaj më mujtë për shumën, mi a bu vetit një program. Nuk është e modhe me bu për shumën me familje, me grosë, edhe vetë me i ledzu për shumën 30 foshën ditje. E librat vogle, ledzuan shpejt gjysore. E ta ishte dikujna, vesh përdore, 20% telefonin më pak, i ledhën ka një qenë fashën ditja. Vesh me përdur, jetë përdur, shqyjetë përdur shumë, vesh 20% më pak, këshyre sa shumë ledhën. E djetë që ke që e farë fortuna, që e shivë breshëre, e mora një liber me ledhën 125 fashë. Masë i këndis, para këshamit e kryo. Pse? Së kisha së rjetë, asë rrimë, unë dalë rrimë, thashtë të më honë Allah, sa koha shfridzohet, qështë. E është mirë shpesherë, me ja bo vetit, që qëta është asë ki rrimë, asë ki telefon, asë ki rjetë, merë me shato, me lene zotit kemi arritë, se ambicja e vogët, kërku nuk të qënë. Na athojna Allah në dhashtë firdavësën kështu, se amen e këna pëso mirë gjenetën firdavësën, dhe se amen. Po për me mërinë në firdavësën, dhëtë më konë prej matë mirëve të mëndë shumë kryesat Allah. E që është njëre e matë është prej matë mirëve, të e këshyri me rejëtën që e ka. A jena në rejëtën tonë, për shumë nëse thuhet, 5 veta për i Kosovës, prej vitit 2100, dhe, prej 2000 dhe në 2100 kam më shumë, firdevs, a jena në qëta. Firdevs nuk e në gjithë gësh. Kush kënë ambitja njërë, dhe të shënë juve së firdevs. Po me lybë me konë këj shqipi nga mberët, sësën, matë në altë. Ama kje juve së fjallë. Ta në smën me thonën e kam ambitja në firdevs. E së është me falë sabanë, së është me falë namaznatë. Pe Ramazanët së kele të zukuranë. Ka arru kërë ka dhonë sadakën e fundët, ka arru kërë ka bo, ka thonë një mihën ditë, Allah me sëllë, sëllë me bërë, ka në nëmire më hëllë. Ka arru kërë ja morë me sëllë që ndohet dhe morë. Kjo është mashtrim e vetës, shumit sa njëzve që e bujnë. Vëllaj, një hujgjë në thejke një ordanë, thejke hujgjë i djetëtorë i madhë, thejke një njëri maj keqë në këtë botë është vetja jote. Ajet mashtran.
Og jeg tatt kom vaktig for min sår, så jeg tatt halvvis jeg styrt på boin kord, så kjapi jeg bizar. Måsle jeg ikke skjøytane med, jeg må ha kontroll med en jenton. Jeg må ha det rom i boi jana, så Allah har siddan. Apet ko ha porskan. Neste katar år porskan i spet. Neste sørs fridzøyna, så neste katar år. Wallahi billahi, Allah har torskan i srin. På dotina pishman. Så hun i stekater år på norskund pælid så as ni fas i koran. Paksjur om koran, sja Allah på karkan med prejneve. Kore kan amor koranen med tånd tksjur med kjappel i besåt i honom med bo. Alla gick to. På en mor tje to. Namun om jag får janet av mir. På simme folk på sommon. Då ni är ett var för mig kallt som. För vila till Dubaiet eller med sån köra. Så den är ju tar smy på att vila biljetar 3 miljoner. Aiko 3 euro en köp. 20 duket. Så tjärs. Eller neve. Nessa dunia och jag kockar skas paska smim emira. Som att han på nijanet sig behan berättar som قل فلات برتثت فيهما على عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب البشر أنت قوش قصير سقفا ويش سقد جودة كويت من يكور سكشكو ششت مير كون جنت في أولى رادش في أولى علية رضي الله عنهم شتشت بقية عمر المؤمن لا ثمن لها يتا أم بيت ولا بسم تولد وش دشكش سقوش مم spaguhet me kurgjë shkodi që ka madrëleshme judrik biha ma fat u e jahi ma mat a i mendën gjatë krejt ato gjona që i kanë shkru për i kohës e s'ka mujtë mi realizu për shaman ka thonë ku me mësu ka një ajen ditje të është sot me mësu ose ka dë ose ka një faqe ose ka një hadith me thonë po du mi thonë fjallë që që ka thonë për nga mërë sëmë njëjtë në gjuhën arabe. Për shaman, sa dhe ke bo plan, e kom bo një hadith njët për shaman. Që tu s'ke mujt me realizu, më nush me realizu. E ato që t'kanë shku, t'ash juhi ma mat, i në gjallë ato që ambicje që kanë vdekte, kanë qenë dikur, po si lëshën. Sa o keq është dikur që njës në mozën e natës të në letë. Allah Azza wa Jalla nuk është që adhuruhet mes Ramazan. Ashtë edhe jashtë Ramazanit që dhëtë më adhuru. Sa për shumë në Ramazan, kanë falë natën, të ravijë. Kënë është ku të shpija, petë, të ashtë kanë harru. E kja është që, së është cilësi e besimtarit të lijë për dhëtë. Po është që e në gjollë ato që i ka ikë. Që është njësë në Ramazan këmë bojë, e pëse mësë me bojë ashtë Ramazanën? Që në ndalën neve që më konë si në Ramazanën dhe ashtë? A thëtë ojësha për një mërë sësëm nuk ka folë asë në Ramazanë, asë jashtë ima shumë se 19, 30, 13, njëjtë. Nuk ka posë ndryshim të ajtë diska, përveç që ti kapit, kur gjë tjetër s'ka posë ndryshim? Kështë se, në Ramazanë dole ka folë sa bohën, për dhe jashtë ka folë. Në Ramazan ka fol namaz natë, edhe i hasht ka fol. Në Ramazan ka gjeru, edhe i hasht Ramazanit ka gjeru. Tamën të ajte. Në Ramazan ka dhonë sadok, edhe i hasht ka dhonë sadok. Se në s'ka posë në rëshë. Pse e ka posë shumë qërë që qëj Allah që mëriton me ju në shtru në Ramazan, mëriton edhe i hasht. Andaj, të marëm këtë fjallë të alijot. Nëse në kanë vdek ambicet, s'kina mujtë me arritë projektet që kina sinu. Të kanunën të pakten prej sotet, mu më nëmë i në gjallë. Ka të daltane, njën që t'jove, e njën mas të tri jove, nëse këna pol ka 8-4 namazan, namaznatë, ja fillojnë e sante me 2. E mas një 2 jove, i shtujnë edhe 2-4, e mas një 2 muj edhe 2 gjohës, ta ne afrohet dimnë edhe 2-8, edhe e arrin njëre që ato që shënën. Po me shprejt që Allah në falë për ato që këna fillu e këna lanë. Se pe fekët se levit, kuptimit ju në më konë që kur kanë fillu më një punë, se kanë në më kurma.
Ka fillu me namaznate, kurse ka nam. Ka fillu me Kur'an në dzu, njerë njohë, njerë në tri ditë, kurse ka nam. Se e kanë po, marveshjet kishë me Zotin, me fillu me diska me nam. Për jam, nuk kanë do me fillu diska me se ka plëcu. Njerë ka bu ka zonë, namazin e drejkës i ka ike. Masi këndis, i ka falë gjithë. Dhe thoi shef, pëse pi falë, thot se njerë më ka ike, s'kom që një sunet që e fillaj me lo. I ka falë gjithë edhe dyre kotë mas i këndis. Dhe jo dike. Se s'ka po shef, diçka me fillu, e pas e me lo. Së në Allah, njërës. Abdullah ibn Mesud dhe thoshtë, inni li em kutu rëgjulli e rahë fariga, la fi umuri dunja, la fi umuri akhira. U më dhimit shumë një njëri që shumë, që ka kohë për gjithë shka. Asë nuk i bën, nuk e ngarkon kone vetë me përfitu diçka në këtë botë, asë në atë botë. Së njëre se Allah në rujtë. Thëtë u më dhimet, që ditë në matë njëri, që i bën kështu. Më mujtë gjithë ku me shfridzu. Jena në pauzë të punës, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, ti thujna shumë këto fjallë. Salavatet të punu, e sen, Allahumma salli, me shkru të sene, në telefon, da alarma, e len alarma në nëra 2, për shambull, e din që ki pa uz, para se me shku me hongër bëk, thuj 20 her, Allahumma salli, vë sene, më barik, ala në bina ma, të shku në gjami, 5 minuta, para akshomit, të ashtë të kuha akshomit, thuj 100 her, dhejre të hina akshomit, la ilaha illallah, wahdahu, la shërikene, lehu l-mulku, lehu l-hamdu, wa hua la kulli shi'in qadir. Mi bu dhe si alarma, mi bu që mi ja kujtu vetit. Ose me bu në i shokt mirë që ti kujtan. Ose me gru, ose. Një farë njërë me gjithë dikën që të kujtan për Allahun. E ta mundësën me e shfridzu kohën zonat që të bujnë të bëjnë jetën e kësaj botën dhe më botën tjetën. Se vëllaz një jetë apë shkën. E shfridzu më se shfridzu në ajo për jetës. Sporen për shumë njëjtë. Po bojnë 14, 15, 16 vjetë për ecë, po shënirë krejtë për desë, andaj më mundu me e shfridzu maksimum. Sa mërë me thonë, subhanallahi wa bihamdihi, nishin handitje, 4 minuta. Së mërë shumë. Po e thuj qëto nishin handitje, ti falë Allah gjënohet, edhe nëse jenë sa, shku me detet. Sa të mërë me thonë, astagfirullah, Allah, dhe fatë u vele, 5 minuta. Sa 5 minuta nga shkojnë të nejtë këtë, të mënu me flejtë, së të nëzëgjumë, që më rabba dhe kërë, kërcënë është të keme ledzu një liber, këshërë që është nëzëgjumë, bëdi shka, shfridzo, sa merë ku me thonë, një që në hënditje, la ilaha illallah, wahdahu la shrike, la gjallë, dhe në te qëpë 10 minuta, nuk merë ku, sa merë me ledzu një faqë, kuran 2 minuta gjysë, 10 faqe, 25 minuta, 1 gjuz, 50 minuta, asë një orja, sa orë puna është bëjnë vëllo. Njëre ledëm Kurane për 19 sahtë krejtë. Sa 19 orë në kanë shku, ju që se këna ledëzë Kurane, pas se këna qëjnë faqen e parë. E qëto janë atë në me shfridzu ymrin, se po shkanë vëllohë. Ka qeni e ku, kërëm konë i vogën një liber i mirë i për këtëm Shqipë, për së këmë pa më kurat liber. O është qujtë kodra me se vape për pak minuta. I vogën e për shumë. Qëka mund me bëti për pak minuta? Ose është një liber që gjindet, është qëka mund bëj për 10 minuta? Me marë njëre me ledzu në dhekën ato, me lejnë Allahot, e shfridzën kohën edhe, Merë ambicje për me përmenë Allahën. Allahu po ljupë vlasni, po thotë, ja, ejuha i ledhine, amenu, dhëkuru Allah, dhikrën këthira. O, ju që këni besu, për hatër të imanët ju, përmenë shumë Allahën më në i përmenë djetë madhe. Përmenë Allahën më në gjesë më rame. E saj bënë kja shumë, i përnë ambasët, ju ndokë sa hapësit që me ndo për i dhikrit madhe. Që shumë kam bëhë dhe kërë Allahën, së që mi po këtë thonë, kështë shku ka nërmanë Allah. E sëtë, Allahën arrojë të ndru krejtë, atë shumë flitit për njerës, së që përdo të me thonë, me konë dhe kërë, ishtë duhe me thonë, në halë pak, se jo, që është duhe najma.
Nej, Permanya Allah'a da İbn Teymiye. Evdes zemre Permanya. Permanya niye az evdes zemre? Permanya Allah'a da nizal zemre. Kasetat zikri ölçüsü uyu bir peşkın. Çüşüs bana mı nuhat peşkın mı yet unuyu. Pa uyu. Çüşüs bana mı nuhat. Çoşta besim tarih sumar mı yapar zemre. Çüşüden Allah'a pa zikri. Pse gjithë këtu smujet zemra, pse gjithë këtu inati, gjelozi, pse gjithë këtu dashni për vete, o rejtje për tjerë, krejtë në mëngjes të dekret. Ibn Kajimi, kër i përmen dobi të dekret, një 100 dobi, të parën për i tyne vëta që e largan shëjtanë. Kër largohet shëjtanë, që bëhet, afrohet të Rahmanë, e dyta. Kër t'i kishtë të dyja, smerët shëjtoni, s'ta mu shkryt që Allah i përshanë finane, kështu e kështu e kështu, kjo e pat këtë qëllime, ma bune për këta, dashti me mësën muë, veç për dënë me më pështruë, se si ki ma qëto, ta fronë të Allah, ta letësen, la ilaha illallah shumë, me meditu në krim të rinë Allah, me meditu në gjanët e mira. Në njëre kër e shetë që është i qetë në kry, dje që për me shumë Allah në vetëmi. Kur e shënë njëri të ranë në kryu, dhe që kësë për manë Allah, veç për njërës. Kur Allah e fletë për munafiqin, të të fi khudubi him më radon, fe zëdhe hum Allahum më radha, në zemrat të tynëm kësë smundje, e Allah të tynëm jashtëj smundit, i bunim atë smund, pëse? Veç për një qështje, vëla i dhëkuru në Allah, illa kalila, sa të nuk e për manë në Allah, veç se pak, veç për njërës. Shumë pak. Zemrët e smutë, Allah në arrujt, lësë Allah në të mundësej me e shfridzu jetën para vdekjes, e shëndetën para smundis, e rinin para plesnis, se krejtë këtë vinë, vjenë plesnija, vdekja, smundja, dajtë mundohem të shfridzujnë ato që kena me shpresë që Allah në të mundësej, me na falë ato që na ka kalu prej mos shfridzimit mirë, lësë Allah në me jetu si besimtarë me vdekjes e tilë, dhe me dalë për Allah si besimtarë, e kulu kohë një hëllë, rëstakë për Allah, li valikum.